Mbi 100 të rinj dhe të reja janë vendosur në mënyrë vullnetare pranë shtabit e emergjencave civile në Durrës, me qëllim orientimin e qytetarëve që kërkojnë ndihmë pas tërmetit të nëntorit. Ministri Blendi Çuçi vlerësoi ndihmën e të rinjve, të cilët po kontribuojnë për të patur situatën në kontroll. Duhet të kemi krenar për 7 rinj për këtë mbres vullnetarësh që pa kursyer as pak kohë nga koha e tyre janë dedikuar që në ditët e para pas tërmetit në punë vullnetare nga më të ndryshme dhe kanë qenë një ndihmë e jashtëzakonshme për të përballuar situatën e rëndë të krijuar mbas tërmetit në të tre qarqet dhe besoj se pa ndihmën e këtyre sigurisht nuk do ishin në këtë situatë kontrollit të situatës. Të rinjt vullnetar presin qytetarët në sportelet e bashkisë duke i ndihmuar me plotësimin e dokumentacionit për strehim, dorëzimin e akt konstatimeve, dhënien e informacionit me bonusin e qerase të tjerë. Paralelisht, grupi vullnetarëve mbulon edhe linjën telefonike të emergjencave për të tre qarqet e prekura nga tërmeti, si dhe ndihmojnë në shpërndarjen, kategorizimin dhe paketimin e ndihmave.